Por në rastin të ndjullë, ka ke parë diçka që Unë të them të drejtën, kam pasur probleme tim shoq. Është më bjende për të qarë, kër e kujtoj. Bëjmë rezonancë në skanerin këtu, kishte probleme me hipoglicemin. Binte në tokë, nuk i kapi as glicemia, jo me diagnostikimet, probat e glicemis e këto, dhe e vendosim që nisim atë rezonancën në Itali dhe thot mjeku italian që urgjent duhet operuar. Një zmadhimi i bishtit pankreasit, se kur je dhe re, unë 14 vite kam që jam futur në rrugën e Bektashinëve që bëj ritualet dhe falem, dhe më shqitim është Barbara Shatbardhi. Nuk kam fjalë që ta përshkruaj, do më thënë mirënjohjen që kam për Zotin dhe për atë njëri që më ka drejtuar në rrugën, se të gjithi lutemi Zotit, se ne na ngatrojnë në njerë Bektashinëve që i lutemi në tyrbe, ne lutemi Zotit, si thotë edhe vetë Fatihaja, Zotit madhi gjithë më shirëshëm, dhe më thonë drejtimin, kër e bëjmë ke lutja, e bëjmë gjithë më Zotit. Dhe pasaj unë i lutem, më thonë mërshidit, shkoj ke mërshidim, po i pari është gjithë më Zotit. Nisëm rezonancën Itali dhe mjeku thotë urgent, silda, isha da do të asilni gjallë, dhe më thonë duhet operuar urgent. Shkojmë në Rom të Gjemeli, dhe atje fillon në egzaminimet të gjitha im shoq dhe në bas një hapësh egzaminimesh, dy profesora shumë të nderuar italian, që unë kam gjilur shumë e shtangur, këtu kam bërë ritualin e kurbanit, se ne kemi këshu në bektashizm, po i hapim dhe në qitë në qëra që në pasë janë. Bëjmë kurban kur kemi probleme me shëndetin e me këtë, se ne themi kok me kok. Mos që folur, themi dhe këtë fjallën. Dy profesora italian që kam shumë respekt, dalin për prajme e dhe thonë, zonjë, ne po shikojmë një mrekulli dhe ngritën duart sipër, që ishte dhe kërë kujtojt anë i më vjen për qarë. Në bas egzaminimeve atje, pa një ndryshim total të dhe a i mjeku që më tha, nisë urgent, a do të asilër dot, pa që kështë gjë gjë ishte, dhe më thëmë betëm pjeshtë, pak zmadhim, vazhdojnë të i bishtit pankreasit, po jo si qishte. Dhe nuk gjeja do të fjallë, dhe më thonë ishte diçka që... Pra pa i laqë, pas gjë... Atje ka bërë vetëm një regjim, vetëm analiza, vetëm nuk... Më thonë, ushtrua dhe gjitha mjekime, me rezonancë, kanë... Krasonin me këto tonën dhe nuk po i besonin do të. Që ditërisht asë kriza nuk po bënd të më në Itali. Sa që fillonim dhe qeshin, më thoshim, mos të bënd më mirë të rishë në Itali, dhe me thënë. Dhe mjekët italian të abitur thanë, është mrekulli e Zotit. Kur kam ardhur pasaj që i kam thëmë babajt, falenderimi i takon vetëm halaut, Zotit, jo mua, thanë. Edhe ti gjithashtu kishe folur me Dedere Shate? Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër me ta. A ty të forcoa, lutje e ti, e ka bërë një lutje atë? Lutje, pa tjetër, pa tjetër. Më pas qërë ndodhi, bashkëshorti është mirë me shëndet? Është mirë. Mrekulli. A të forcua dhe besimin në Zot?